رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لازر تندرشم باسي تيينا نفلم تفيت شكولور دتفلاسمي بإذن الله تعالى بر ليرن اديتوريس dhe etikën e nxënësit dhe mësuesve. Vëllezër të ndershëm, urime ju qoftë viti i ri shkollor. Lus Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu t'ju jep sukses dhe bereqet, të keni frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, se frika Allahut është që ja u çel dirt e diturisë. Frika Allahut është që të bën të mbashmen diturin. Vëllezër të ndershëm, dituria është një begati prej begative të Allahut subhanahu wa ta'ala, të cilën na dha Allahu subhanahu wa ta'ala. Në dituri ka khajrë të madhë, në dituri ka bereqet, në dituri ka udhëzim, në dituri ka përparim. Vëllezër të ndershëm, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmend diturin dhe e ka lufdru Allahu në Kur'an. Le nëse e ka lufdru Allahu diturin në Kur'an, për Allahu subhanahu wa ta'ala e porositi pejgamberin Allahut Muhammedin alayhi salatu wa salam, që ai të kërkon prej Allahut që t'ja shton Allahu diturin, ku Allahu thot wa kur rabbi zidni ilma, thuaj o Zoti jam, më shton diturin, o Zoti jam, o Allahi jam, më jep dhe më furnizon me dituri. Nuk ka lip asnjë send Rasulullahi në këtë dunja, pejgamberi Allahut nuk ka kërku asnjë send të t'ja shton në këtë dunja për vetë se diturin. O Vëllezër të ndershëm, nxënësa të ndëruar, student të ndëruar, dituria nuk është që ajo të vjen në gjumë. Dituria dhe ilmi nuk mirët duke fletë, nuk është atë që trashigon në pret prindve tuj. Dituria është e cila është duke bon natën ditë dhe ditën papushim. Kështu kërkohet dituria, askuj në ëndër nuk i vjen që të bod mësus dhe hafez dhe profesor, kë askujt nuk i vjen e vlia lëk o vlazër të ndershëm për me gërku diturin. Pa tjetër është që të nëzehish karikën tënde. Dituria o vlazër të ndershëm është që të shmon ti dhe të lartësan. Dituria nuk është, nuk mburët njeriu me gjithë, me gjysh dhe stërgjysh, do është njeriu që mburët me dituri, por me kusht, mës të bosh mendje madhë, mës të bosh mendje madhë, që të humbën atë diturin që e ke. Vëllezër të ndershëm, dituria është që ndërton shtëpia dhe palate, pashtylla, kurse ignoranca është që ta ulë dhe ta prishë çdo ndërtim dhe çdo autoritet që ke dhe bujari. Vëllezër të ndershëm, çdo besimtar, çdo njeri i cili thot
që i besoj Allahut subhanahu wa ta'ala dhe jam musliman, e ka obligim, e ka vajib që mës pari të mësën si të adhuron Allahun subhanahu wa ta'ala, se Allahut thot në Kur'an, fa'lam anahu la ilaha illa Allah, dyje se nuk ka kush që meriton adhurimin përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, me dituri adhurohet Allahun subhanahu wa ta'ala, pasi që ta mëson se si duhet të adhuron Allahun, ai e ka obligim që ti mëson farzët e Allahut, që ti din se si të adhuron Allahun subhanahu wa ta'ala, e pastaj e ka obligim besimtari që të mëson ato dituri të cilat i sjellin dobi ati dhe shoqëris dhe besimtarve dhe muslimanve. Allah zërë të ndërshëm, vlera e dituris është e madhe. Allahun subhana wa ta'ala thot në Kur'an, kul, hal jastawi alladhina ja'lamun wa alladhina la ja'lamun, thuaj, a janë të barabart ato që din dhe ato që zdin? Nuk ka mundësi asnjëherë të jenë të barabart a i dituri dhe a i padituri. Lazër të ndërshëm, për nga meri alej salatu e salam një hadith që na transmiton Enesi radiallahu anhu, që i ka nxerë Tirmidhiu, thot se nxansi studenti kur të dalë ta gërkon diturin, ilmin, ta mëson për hirë të Allahun subhanahu wa ta'ala, duke adhurua Allahun subhanahu wa ta'ala, ai është në rrugën Allahut, është në rrugën Allahun subhanahu wa ta'ala, teri sa të kthehet në vendin e vet. Do të thot, është në rangin e gjihadit, edhe pse rangin e gjihadit nuk ka mundësi të zavëncon asë një sen tjetër, për në këtë ka dhëmë për diturin, është do të të hinë në rang të gjihadit, ai i cili e mëson diturin në emër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ali bin Abi Talib, Lazër të ndërshëm, thotë dituria është më e mirë se pasuria, për shkak dituria është që të mbron ti dhe ti je që e mbron pasurin. Lazër të ndërshëm, të parë ton i ka dhënë lërë dituris, për shkak se me atë ka sunduet dunjon dhe botën. Kur ja këthien musliman shpinën dituris, atër ato dështuan dhe ato u ban rab të huajve. Lazër të ndërshëm, thot për nga meri alej selatu o selamë një hadith tjetër, sadakaja më e mirë e njeriut është që të mëson diturin e pastaj të mëson të tjerve. Lazar, studenta, prind, nuk kemi arsije në sotë që smujmë me mësu, nuk kemi në arsije sotë që smujna me bo hivz apo me mësu Kur'anin, apo pa marë parasi qëfar do lëmi, për shkak se mjetët dhe kushtet janë në prezencën tonë, këtë kushtet i kemi dhe mundësit, atër nuk në kam betë për vetëse të ulmi dhe të mësojmë dhe të bëhen vëllazër të ndershëm që të ndihmojmë në këtë shoqëri mos të tallen tjerë me ne. Vëllazër, dituria janë, dituria është depo dhe depot e vëllazë të ndershëm nuk e hapen për vetëse me pyetje, duke pyet dhe duke mësu. Vëllazër të ndershëm, dituria është deti dhe deti nuk ka skaj. Për këtë çdo herë që të zhytesh në mesin e diturisë, do ta shohësh që hala je ignorant. Vëllazër të ndershëm, prej edukatës etikës të nxënësit, i cili shkon dhe ulet në medrese, apo ulet në bankat e shkollës, në ekonomi, apo në medicinë, pa marë parasysh, për këtë dituri, e mëson në emër të Allahut, për hirë të Allahut. Lazër të ndërshëm, duhet të ketë etikë, duhet të jetë i sjellshëm, duhet të dinë çdo student që ulesh para nxënës, para profesorit tënd, apo para hoxhës tënd, apo para mësuesit tënd, duhet të jesh i sjellshëm, të dëgjosh atë me respekt, të dëgjosh fjalët e tij ai çka të këshillon, të pastrosh një jetën tënd, atë dituri të mësosh për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë dituri të mësosh për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala, që nesër ti ta shërbesh umetin tënd, ta pastrojsh vetën tënde dhe shpirtin tënd prej mbeturinave të ignorancës, prej sjelljes të keqe, po ashtu të jesh modest ndaj profesorit tënd, të jesh i sjellshëm, po ashtu të jesh durimtar ndaj mësuesit, ndaj hoxhës tënd, ndaj profesorit tënd, ndaj doktorit tënd,
edhe nëse dhe njëherë aja është ishtë ashtë për dajteje, pse Allah së të ndërshëm, si thot njoni, Allahu e më shiraft atë i cili më shtini të qaj, por aj më orientojnë nga rruga e khajrit dhe emir. Nëjëherë, mësusjat, profesorjat, aj që të mësën, dështë të është i ashtë për në dysa raste, për mës hara se të kam su diçka të shtrejnë, të kam su cilën rrugë të drejt të kapish dhe të hecish para, pashtu student dhe nxënës i nderuar, mos u shoqëro me përtacat, mos u shoqëro me ato që nuk mësojnë, mos u shoqëro me ato të cilët kanë qef kafet dhe kafiqet, kanë qef trotuarët dhe tregët, për shkak se do të ngelish, për shkak se do të ngecish mbrapa, dhe ti do të dëshirosh një ditë që ti kompenzosh ato ditë, ato orë që i ke hub, por nuk ka mundësi asnjëherë. Pashtu nxënës student, largohu gjunaheve, ule shikimin tantë, mos dëgjo muzing, nështroja Allah subhanahu wa ta'ala, se dituria është drita Allahut, Allahut dritën e vetë, nuk e jep më katarit, fattakullah ju allimukumullah, keni friga Allahun, Allahu ju mëson juve, po ashtu në zasin dëruar, banu prej atyre, të cilët janë gjdoherë në mësim, mos e angazho vetën tante me sende të padobishme, në kohët e mësimit dhe studimit, mos u angazho me punë, për shkak se dhe të humbish kohën tante, po ashtu mos u banë mendje madhë, edhe nëse je i shkëlqyshëm, edhe nëse je i pari, edhe nëse je më i bukuri, mos u banë mendje madhë, se Allahu nuk i donë mendje më dhojtë, lazër të ndërshëm. Tregohet një ngjarje çuditshme për ato të cilët të stërgjisha ton, sahabët e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, ato kanë pas dituri dhe kanë pas advokat, ato janë konzans, e njësri që janë bo profesor, dëgjoni këtë ngjarje prej Zejd bin Thabit me Ibn Abbasin, se çfarë sjellje kanë pas, ndërmes veti, për shkak se ato kanë marrë urnek dhe model, Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditëve Zejd bin Thabit, ja fali dikuj një gjenazën, dhe pastaj pasë mbarojnë namaz gjenazën, ja afruan mjetin, ja afruan kafshën e ti që të hip, u afru Ibn Abbasi, e kapi për litari, dhe ja uli devan, Zejd bin Thabitit, pastaj i thot Zejd bin Thabit, pse e bone ketë, përse e bone ketë ja Ibn Abbas, i përgjegjët dhe i thot, kështu je në urdhru, ti respektojmë dietar ton, hoxhallar ton, mësus ton, kështu je në urdhru, ti nderojmë, ti respektojmë, jo që janë zëri marmën për me marmë një dysh, jo me që intervenime për me jadhon një dysh, thot kështu je në mësu, pasi që drëtohet kafsha, dalet Zejd bin Thabit dhe e puth në bal, në kok, Ibn Abbasit, dhe i thot, përse e bënë ja Zejd bin Thabit? Thot, kështu je na urdhru të nderojmë familjen e Rasulullahit sallallahu aleyhi wasallam, se Ibn Abbas i kon djali mingjës Rasulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Kjo ishte edukata nxënësve dhe profesorve vëllezër të ndershëm. Po ashtu vëllezër të ndershëm, këto ishin disa këshilla për nxënësat, studentët, vëllezrit ton, të cilët kanë filluar studimet dhe mësimet, kur sa i përket të profesorve, mësuesve, doktorve, vëllezër të ndershëm, doktor i nderuar, profesor i nderuar, mësues i nderuar, ti atë ditë nëse Allahu ta ka mundësu të bësh profesor dhe të ulesh të ligjërojsh para dikon, dije se Allahu subhanahu wa ta'ala të ka ngrit, të ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala një post të lartë, ti ke marrë një përgjegjësi të rëndë, ti në shpinën tënde, në qafën tënde, janë emanet gjithë nxënësat. Ti do të vetes për gjithë në ditën e kiametit. Të kanë lënë gjithë prindrit nxënësat e vlatë e tyre në dorë tuja. Atëherë, ke kujdes se ti ke përgjegjësi të madhe para Allahut subhanahu wa taala. Ti je i sinqert me studentin tënd, me atë që mëson, ti ja japish diturinë ashtu që meriton. Mos të hash një minut prej orës të ndë, mos të shfridzojsh lapsat e nxënësve tuj. Kemi pas një profesor në Siri, kur kam sue, kur mbaroj kë ora, s'kishte në jherë laps, apo e kërkoj ke lapsin, vraposhin nxënësat me jadhon lapsat, apo e mirëshin prej bankës dhe afroj, ke thuke ku e more, tha ta e tavolina, tha more leje prej vlavu tënë, tha jo, tha se ka do në pushim, nuk e në shkruj orën.
Nuk e nënshkruaj këtë orën me lapsin e dikujt që nuk ka marrë leje nxënësi. Kështu kish frikë Allahun mos të nënshkruan diçka me hakin e tjetër kujt. Kurse profesori tjetër vinke disa minuta para se me razilja, u ulke, kur bike zilja, ja filloj ke mësimit. Ati kur dal, kur ref ke zilja, ati e ndërprej ke mësimin. Theke se kjo është haki juve, qish unë ti 15 minuta ma vonë, apo të dal 5 minuta ma herët. Lazar, këto janë model dhe ornak. Amanet, amanet keni përgjithsi për Allahut, të jenit sinqert, e dyta të jesh model dhe ornak, për studentët ton, për bitë ton, të të dojni vlezër, profesor të ndëruar, mësues të ndëruar, ju jeni musliman dhe nëzonsat i keni musliman, mos i pengoni nëzonsat ditën e gjumon. Ha, leni hapsir që ta fali namazin në kone pushimit, se vallaj përgjithsi për Allahut, përgjithsi për Allahut, leni, le të vinë ta fali namazin, së në veçat i ditën e gjumon. Leni hapsir që ta falë namazin në kohët e pushimeve në shkolla, se njesër të dilni para Allahut subhanahu wa ta'ala. Qka të t'i thoni Allahut, kur të pse ju i pinguat musliman? Po ashtu, profesor mësues, vëllahi, në shkolla tona, në vendet ku mësojnë e vlat ton, ju dini ma shumë se na që bohen mëkate, bohen gjunahe, qohët dashni, bohen haram, mos toleroni, se baba i shkret bën vakin nuk din që ka bën djali vet. Baba i shkret nuk din që ka bën vajza vet. Ti e përgjec, ti duhet të ndalish. Dashnia që ka bën në për koridore, në për klasa, në për veceja, kështu me radh. Amanet, runja këtë amanet, o vlazni. Të ndimojmë këtë umet, se ju jeni që mujni profesort me ndryshu shumë. Ju jeni mujni me bom, më shumë se në hoxalar, për shkak se në ato studenta nuk i kemi në gjami gjithë. A kurse ju mujni me ndalë shumë, shumë të keqen. Për këtë Allah së të ndërshëm, duhet me ditë se njoni prej njerëzive të urtë, ju ka thanë në zansave të vetë, thyrë një njerëzit duke shujtë. Qishmore me i thyrë njerëzit duke shujtë, thotë në sielën të ujë, në dukatën e juve, thot ju jeni të cilët, ato do të marën model dhe urnak. Kur të shoh profesori vet që e ndalë prej të keqës, kur të shoh profesori vet që nuk pi duhan për anëzënsve, e kështu me radhë, a anëzënsë do të marën urnak dhe model prej profesorit të vet, dhe t'i vjen turp njesër të pi duhan para profesorit të vet, para mësusit të vet, po ashtu me të mbaroj këtë pik me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ta mare në pytje, në logari, çdo person i cili i është dhënë një past, a e ka rujt atë amanet, apo e ka shkel dhe e ka humb. Allah i na rujt. Të bona prej atyre që ta rujnë amanetin. Të bona prej tyre thyrs në khair. Ti ndimojmë në të drejt. Ti orientojmë nga khairi, se do t'ja shona khairi nesër. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të napoje prej të drejtve. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të ne falje më katët. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të rritë dhe të rejtona t'ju zonë në rrugën e mbarë. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të jope sukses dhe bereqet në këtë vitin shkolor. Lusëm Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të ne falje më katët tona. Se e përket përgjëtsia e prindve ndaj fëmijëve të vetë në pjesën e ditë të hutbes, në pika të shkurta do të cekmi inshallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برنت تندروار Pasi që ka filluar viti shkollor, atëherë çdo prind duhet të jetë i kujdesshëm ndaj evladit të vet. Se ti ke përgjegjësi për Allahu subhanahu wa taala. Ti duhet të kujdesesh për fëmijën tënd, për shkak se fëmia është kopja jote. Çka është babën dhe nënën, fëmia atë zakon e marr. Atëherë merre dhe përcjellë një pika e parë është përcjellje edukatën e fëmijës tënd. Ka filluar vitin shkollor,
për cilje sjeljen e djali tanë, që sjelët e shkolla, që sjelët në rrugë, që sjelët me motrët dhe vlezrit në shtëpin e vetë. A ka ndru atë stil të edukatës që ka pas, apo jo? Nëse eshe që djali jatë ka njësë mu shajt, atër në konë regull. Nëse eshe që djali jatë del shumë prej shpia, atër në konë regull. Për cilje sjelën e vladit tanë, nëse do në të ruajsh e vladin tanë. Dë, për cilje djalin fëmijën tanë në aspektin e diturisë. Shikoj se sa orë mëson në ditë. Shikoj se me kanë rinë. Rinë me ato që nuk mësojnë, apo rinë me ato që mësojnë. Tento dhe shikoj e cësi ka notat apo sjelljen me nxënësin, me profesorin e vetë, sa është ai që kupton. Kujdese për evladin tëndë. Tre, është që kujdese për evladin tëndë në aspektin shoqëror, që është sa përzihet me njerëzit, sa përzihet me familje, si sjellet me familje, si sjellet me koshit, çfar grade është ai në shoqërinë, në hallin me shoqërinë me ato qëri, po ashtu pa për cilë e djalin tanë në aspektin e dinit, timanit, besimit, që shansht. A ta falë namazin djaliat? A lexon Kur'an djaliat? A mbar Ramazan djaliat? Ndale dhe për cilë, dhe kjo është ma primare, për shkak nëse promesohet të këtu, atër dhe ti promeson dhe tjera dhe tjetra, është ndalu dhe kujdesu për evladin të në aspektin e shëndetit, qysh e ka shëndetin evladijat, për cilë qëshar ushqimi han evladijat, nëse donë të ketë sukses dhe lusëm Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu të na jape bereqet, lezër të ndërshëm, pejgamberi Allahut është kon urnek dhe model për ne, pejgamberi Allahut kur s'kan kuptue njerëzit edhe me raste, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam najherë ju ka tregu me gishtë, ka thonë musliman, janë si kur një ndërtes që lidhen me zveti, i ka lidh gishtat, ka pru shembul, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam najherë me pyetje ja u ka bëjë që ta kuptojnë hakun, ka ardhur Xhibrili se ka njoft. Hiç askush ulet dhe para shtrompyetje, qohet dhe shkon se një askush, nuk vet askush, pejgamberi Allahu thot: "O Omar, a e di ti kush ke ki?" Tha: "Jo ja Rasulullah." Tha: "Ki ke Xhibrili." Najherë para shtrompyetje nxënësave, fëmijëve tuaj që ti mësojsh diçka që aty nuk i shkon mendja, lutem Allahun subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet tona. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet tona. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allah të na dashuron dinin në zemrat tona. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na dashuron namazin në zemrat tona. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allah të ju ndihmon muslimanëve kudo që janë, kam t'ia forcon dhe me fitore inshallah sa më shpejt i gëzon. Lutem Allahun subhanahu wa taala që gjithve inshallah në xhennetul firdaus na bashkon, wa aqimu salat.